Zoti shefi shtabit përgjithshëm forcave të autorëve. Batalioni komando, me rastin e përfundimit kursi 10 komando ndodhet rreshtuar. Kuant i batalionit nën kolonel Bala. Oficer dhe oficer, në rastin e përfundimit kursit 10 komando, ju përshëndes. Shërbim forcave të autorëve! Bazuar në eksperiencën dhe misionet të nxjerrja të dy kurseve të mëparshme, kursi 10 komando është mbështetur në eksperiencën e pasur të kurseve komando të zhvilluar nga shkolla e trupave, përfunduat me sukses kursin komando, shumë i rëndësishëm në karrierën tuaj. Dhe premtues në ecurin tuaj në karrierë. Ndjem mirë sot që jam pjesëmarrës dhe dëshmitar i një suksesi tjetër të radhës që bëjnë forcat tona të armatosura. I një suksesi tjetër të radhës që bëjnë trupat tona komando. Sot është dita që kurorëzon përpjekjet tuaja për disa muajsh për të arritur që të merrni drejtën e katërt. Pjesëtar krenar të forcave komando që na bëni gjithë të ndihemi krenar dhe aq më tepër duke qenë këtu afër jush të bën të ndihesh krenar dhe mirë kur të gjithë së bashku i bëjmë nderet flamurit ton kombëtar. Dhe ju falenderoj për pathosin, energjinë dhe krenarinë që transmetonte zëri juaj unison. U bën 20 vjet sot që ne kemi shërbimin e forcave komando pranë forcave toksore dhe si rjedhoj pranë forcave tona të armatosura. Dhe ky është kursi i 10 i radhës që certifikon, trajnon dhe bën pjesëtar të rinj në batalionin e nderuar të bërët kaltërve. Është një rrugë e re, e gjatë, e nisur për jush, që ja uroj dhe ju shpresoj që ta përfundoni me suksesin e merituar. Nivelin më të lartë të disiplinës, nivelin më të lartë të përgjegjshmërisë, nivelin më të lartë të përkushtimit, si që ka hije një ushtaraku të forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Po ka ardhur koha ta rivendosim dhe t'i japim tonusin e duhur, duke u ndalur në shfaqjen e më të vogël të indisiplinimit, duke u ndalur dhe duke shkuar thellë shkaqeve të saj. Zotrinj të sapo diplomuar, mbani lart frymën e kursit, mbani lart emrin e nderuar të komandos së Republikës së Shqipërisë, mësoni më mirë të mbështeteni tek shoku shoku, luftoni për shoku shokun, është, më besoni, është një sup i mirë që mund të mbështetesh në rast nevoje. Dhe po patet këtë kohezion, publiku, taksapagusi shqiptar do të ketë një supë akoma më të fortë dhe më të besueshëm për të mbështetur në rast nevoje. Ky është misioni im, ky është misioni i forcave të armatosura të Republikës së Shqipërisë. Trupave komando, u hap kursi komando. Direkt. Edhe një rëmbëllën të qatë.
ekip luftimit në përpozicione. Cela për marrëshë fikatë të ndodhë para qitë. Kërëfi, të duda. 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 Plen, për marrëshë fikatë të përsëri së pavallin dërën para qitë. Kursan shërën për marrë qëtë të gadës për e qitët. Tërë të marrë më jemi! Kursan të marrë më jemi! Në qërën në bëjë fërë! Në qërën në bëjë fërë! A ti e ku të marrë më nënë! A ti e ku të marrë më nënë! Nuk jojë më që për gësë! Nuk jojë më që për gësë! As marrë të lërta! As marrë të lërta! Me tuar të në tërta! Me tuar të në tërta! Thank you.